Ndarja e shumë e përfolur mes Arbenita Ismajlit dhe Fero Ferës nisi pasi modelja u largua nga banesa ku kishte jetuar së bashku me reperin, duke marrë me vete edhe vajzën e tyre, Ninën. Ky ndarje erdhi pasi Fero kishte dhunuar dhe kërcënuar jetën e ish partneres së tij. Për këtë ngjarje janë qarkulluar videoshinjale të dyshes që tregojnë situata ndër ta, por Arbenita nuk është ndalur për të reaguar. Përmes postimeve të saj në TikTok, ajo ka shprehur opinionin e saj ndaj Ferës dhe ka treguar se është në procesin e divorcit. Ndërkohë, ka qenë e vështirë për fansat të mos jenë kurioz për marrëdhënien mes Feros dhe vajzës së tyre, Nina. Situata ka marrë një kthesë kur vetë reperi Fero është shfaqur në një video ku është pranë Ninas, duke ju falur vajzës së tij. Është e njohur që disa ditë më parë Fero kishte njoftuar se do të tërhiqej plotësisht nga bota e muzikës, pasi vendosi të i përkushtohet fesë islame. Kjo histori është bërë shumë e ndjekur dhe e komentuar nga publiku, dhe të dy palët kanë reaguar publikisht në rrjetet sociale, duke bërë që ngjarja të jetë në qendër të vëmendjes për një kohë të gjatë.